E kuptoj. Jemi në përfundim të minutazhit fatkeqësisht, por doja të pyesja edhe për opsionin e Vjosa Osmanit, që nuk e di nëse në këtë finale, në këtë më pak se 48 orë tashmë të mbetura, sa i përket limitit kushtetues për gjetjen e një dakordësie politike për presidentin e ardhshëm të Republikës së Kosovës. Nga LDK e thanë që praktikisht mbështesin kandidaturën e Vjosa Osmanit. Nuk e di sa mendoni ju, sa hapësira politikisht ka që në finale Kosova tashmang një tjetër palë zgjedhje të parakohshme përmes kandidimit një mandat të dytë për Vjosa Osmanin. Nuk mendoj që ka bazë reale një diçka e tillë. Kjo ishte thjesht një përgjigje LDK-s për mbrojtje strategjike, për të fajsuar, sepse vini re, opozita në Kosovë betejën ka një muaj e ka orientuar që drejt përgjegjësisë që do duhet të vihej lëvizjes vetëvendosje për shkuar në zgjedhje të jashtëzakonshme. Është një betejë bukur e rafinuar dhe është e kuptueshme për koordinimi mes Lidhjes Demokratike dhe Partisë Demokratike në këtë çast është fenomenal i mirë. Brenda orës janë vendimet e njëjta pothuajse. Edhe nëse do ta propozonte për shembull emrin e Vjosa Osmanit si kandidate, Partia Demokratike tashmë është tërhequr, ajo nuk futet fare në këtë betejë dhe nuk prezanton fare kandidatët e vet. Ajo që i mbetet si duket... Po LDK me vetëvendosje nuk i bëjnë dot teknikisht numrat e nevojshëm? Jo, nuk i bëjnë dot dhe e din Lumiri sepse 3 veta brenda Lidhjes Demokratike nuk e votojnë Vjosa Osmanin. Të qëndrojnë? Apo të qëndrojnë në sallë? As nuk do ta bëjnë quorumin madje, as nuk do të qëndrojnë në sallë. Ata e kanë thënë jo një herë, disa herë, por është thjesht përpjekje për të rikthyer me të njëjtën monedhë betejën e këtë çështjen e përgjegjësisë për shkurjen në zgjedhje. Pavarësisht kësaj, mundet brenda 24 orëve të ardhshme të përdoret një levë tjetër nga ana e kryeministrit, për të cilën po besoj se e ka përgatitur një skenar që do të mund të shtynte. Kjo gjasë është 50-50, pra mundësia që ti obligoj opozitën që të jetë në sallë për të krijuar quorumin është relativisht e vështirë. Por deri në minutin e fundit do duhet luftohet. E kuptoj. Meqense unë kam një lajm të mirë nga regjia që më thonë kemi më shumë kohë në dispozicion nga sa unë mendoja profesor. Deri në orët e fund e mbrama të ditës së hënë. Okej. Jo, doja pikërisht të pyesja, cila është kjo levë tjetër që ju mendoni se ka Kurti në dispozicion? Do të mund të sillte vetë 3 emrat që nuk ja dërgon në opozita, për shembull, që të gjithë nga bota akademike ose nga një ngërshetim mes asaj akademike dhe jetës politike historike, ka figura Kosova, jashtëzakonisht denja për postin e kryeministrit, edhe nga ata që ishin dikur në krye për shembull të lëvizjes studentore të vitit 1981, që ishin ndër themeluesit e parë të UÇK-s aktivist në botën akademike, gjithashtu ka figura pavarësisht se akademia ka qenë politizuar në ekstrem, megjithatë një pjesë kanë arritur të ruajnë dinjitetin moral dhe profesional, kredibilitetin e tyre dhe mund të bëhen 3-4 propozime të denja, të cilat do ta sillnin në sprov opozitën që qëndronte në sallë ose të psoj fiasko ekstreme në zgjedhjet pasuese. Ndoshta ky shërbimi i dytë, e kam fjalën për fiaskon e thellë, mund të mirret në konsiderat si shërbim më i mirë, çfarë do qoftë, edhe për një arsye shtesë. E djathta shqiptare si në Tiranë si në Prishtinë është e shpifur. De facto nuk kemi të djathtë shqiptare dhe i hapet terreni, hapësira për daljen në skenë pas zgjedhjeve një të djathtë reale në Kosovë. Deklarat mjaft e fortë kjo e juaja, por gjithsesi pyetja më aq do të ishte logjike. Çfarë pengoi Kurtin ta bënte diçka të tillë
jo në sekondat e fundit, jo në minutat e fundit, po ta bënte më herët. Pra, këtë kandidaturën që do të vinte nga bota akademike, nga shoqëria civile, dikush pa një background apo një ngarkesë, le të themi, politike, të cilën opozita do e kishte tmerrsisht të vështirë ta refuzonte. Çfarë pengoi zotin Kurti që ta paraqiste më herët këtë? Dhe ty të pyetje, unë për shembull e kam bërë jo me ju, por me të ftuar të tjerë kur kemi folur gjatë këtyre javëve, gjatë këtyre zhvillimeve, pse nuk ka bërë opozita diçka të tillë, një propozim unë mendoj që ka njerëz të ndershëm e të mirë e të aftë Kosova plot që ta vinte opozita në vështirësi zotin Kurti përmes 2 apo 3 emrave që do t'i kishte dhe ai vërtet shumë të vështirë t'i refuzonte pa një kosto të mirëfillt politike. Sipas informacioneve që kam unë, ka pas një pretendim të tillë nga opozita, konkretisht nga Partia Demokratike, dhe nuk kanë qenë të rastishme mbledhjet e Këshillit Drejtues të Partisë Demokratike që shkonin deri në 3-4 orë, sepse kishte përplasje brenda. Informatat e mia flasin se aty janë lakuar madje edhe emra nga bota akademike, që do duhet i propozonte Partia Demokratike. Pra, nuk është që brenda Partisë Demokratike nuk ka racionalitet edhe në rrafshin e interesit nacional. Por ka dominuar megjithatë skema e kapobandave aty që bëjnë ligjin. Dhe jemi këtu ku jemi. Çështja pse nuk e ka bërë me kohë kryeministri këtë propozim, e thash që unë mendoj që është vonuar, do duhet ta bënte. Por duke njohur mendimin politik të tij, jam shumë i bindur që çdo hap ai e bën me skenar. Dhe e gjykon se çfarë duhet bëj sot dhe çfarë duhet bërë nesër. Le të shpresojmë që në vazhdim do të mund ta përdor këtë skenarin që do ta mbështeste opozitën për muri, si thuhet. Dhe me që se folëm për PDK-n, është e vërtet që ekziston dhe ky skenari, unë e dëgjoj shpesh të përmendet se në fakt PDK-ja në veçanëri pret një rikthim të ish komandantëve nga gjyqi i Hagës si një mundësi që do të rigjallëronte shanset e saj në skenën politike të Prishtinës për të rikthyer mundësisht në pushtet. Ju si e shikoni këtë skenar? A ka diçka reale në këtë sens? A kanë vërtet pritshmëri tek PDK-ja? Po, individ veçantë dhe mund të ju lejohet që të kenë shpresat kësaj natyre. Gjithsesi do t'ishte mirë që ata të ktheheshin, e mirë në kuptimin e të mirës së përgjithshme që nuk do të dëmtojë imazhi i historisë politike të Kosovës, sidomos i UÇK-së. Dhe ndoshta kjo është e vetmja shanse mbijetesës së PDK-s. Në rast se do të ndodhte kundërta, PDK-ja nuk ka perspektivë, ajo mund të shuhet brenda pak vitesh.